Përshëndetje. Sot do t'ju lexoj një fragment prej romanit Kronikë në Gur të Ismail Kadares. Dhe të shohim nëse arrini të kuptoni se cili është mesazhi i fshehtë pas tekstit të këtij fragmenti. Ajo që mund t'ju them është se nëse keni pak njohuri për historinë botërore dhe të Shqipërisë, mund edhe ta kuptoni. Gjaja tjetër që duhet t'ju them është se romani është shkruar në shumë versione, por versioni përfundimtar është i vitit 1970. Në këtë fragment ka një bashkëbisedim mes dy individëve, cilët nuk kanë emër, dhe në fund ndërhyn një i tretë, i cili quhet Javeri. Atëherë po lexoj fragmentin, pasaj do bëj interpretimin tim. Në Francën dhe Kanadan, dhe mjep Luksemburgun. Jo mëre, e dashke Luksemburgun. Po deshe. Në që se mjep Abisinin për dy polonira, atëherë shohim e bëjn. Abisinin sta jap, merë Francën dhe Kanadan. Jo. Atëherë më këtha Indin, që të dhash dje për Venezuelën. Indin, na merë. Që më dohet India, thëm të drejten që mbrajnë më pëndova. Mos u pëndova dhe për Turqin, Turqin e shita se do t'a kisha këthyr. Mirë atëherë, asun s'ta jap Gjermanin që të dhash dje. E bëj katër copa dhe ty s'ta jap. O, mu bëvon mua për Gjermanin. Ne kishim një orë që po grindeshim dhe po bënim tregti me pulla poste, mu në mes të rrugës. Ishim në zanë kësipër, kur kaloi Javeri dhe na tha me të qeshur, e, po bëni rindarjen e botës. Tani, në tekst, thuhet që janë dy persona që po luajnë me pullat e postës dhe njëri thot mjet pullën e postës me foton e këtij shteti, tjetri thot mjet pullën e postës me foton e atij shteti. Dhe në fund ndërhyn një tret që u thot apo bani rindarjen e botës. Dhe i treti quhet Javeri. Sipas meje, pas tekstit të këti fragmenti, fshihen Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Bashkimi Sovjetik dhe Shqipëria. Pse? Sepse Javeri spori nën kupton Enverin, Enver Hoxhën. Zdyti, ku flitet për shkëmbimin e shteteve, në të vërtet, këtu bëhet fjalë për ndarjen pas luftës së dytë botërore, për ndarjen e botës në dy kampe ndikimi, në dy kampe influence. Kampi kapitalist në ndrejtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kampi komunist në ndrejtimin e Bashkimit Sovjetik. Po, do më thone ju, po Enveri, pse u thot me të qeshur e po bëni rindarjen e botës? Tani, do të kemi parasysh se Shqipëria kishte kaluar në kampin komunist, sepse kishte instaruar sistemin komunist pas luftës së dytë botërore. Mirë po, në fund të viteve 1950, Shqipëria hyri në konflikt me Bashkimin Sovjetik. Kështu që, si më thënë, u nda edhe nga ndikimi i Amerikës, sepse, si që thash, u ba sistem komunist.
și priau ban sistem comunist. Por un da edhe nga bashkimi sovjetik, sepse hyri në konflikt me autoritetet e bashkimit sovjetik. Kështu që, për këta thot, Kadareja e ju, Amerikanët dhe sovjetiket, po bani rindarën e botës, po s'keni menduar sa jam unë, nuk e kemi menduar edhe për Shqiprinë, në këtë kumim, po ironizon dhe me thënë të, si me thënë të ajo ideja që e, ne si Shqipëri nuk kemi as me ju, as me ju si Amerikan, as me ju si bashkimit sovjetik, sepse tashma jemi në vete. Kështu që, po bani rindarën e botës, po keni arruar që është edhe Shqipëria, paka shumë. Kështu po ironizon Kadareja, si pas meje. Okej, atëherë unë ju falenderoj për shikimin.